me të cilin ata mund të flasin dhe t'i ndojnë shqetësimet e tyre. Çka konsideroj tepër të rëndësishme, është fakti që secili psikolog, po besoj që është shumë e rëndësishme që me qenë i pranuar prej komunitetit të caktuar, më pastaj me qenë bashkëpunues edhe i qasshëm, mos me ju friksu një farë forme punës, edhe pa tjetër që ka me pas sukses. Normalisht që sikur se çdo profesion tjetër, edhe të qenurit psikologe shkollore, i ka ato sfidat e veta, veçanërisht e mboj mend ashtu në fillim të karrierës time, ka pas mbase ndaj situatë ku jam ndjer e shqetësuar, ose mbase i kam pas edhe ato dyshimet e mia se nëse jam duke vepruar mirë. Mirë po me kalimin e kohës, po menoj këto te i kalohen, me përvojë, mandej edhe me zhvillimin tjetër profesional, trajnime, gjëra të tilla, edhe po menoj që veç adreson në mënyrë më të mirë të mundshme. E rëndësishme është që fëmijët edhe prindërit janë të vetëdijshëm për rolin e psikologut. Ka akoma vend normalisht për ta larguar stigmën, sepse gjithmonë mund të bëhet më mirë, mirë po duke i referuar shkollës time, në këtë aspekt nuk mund të them që situata është keq. Pasi që prindërit vinë dhe kërkojnë ndihmë nga anë, fëmijët madje vinë vetë, nuk hezitojnë fare, kërkojnë ndihmë. Nuk hezitojnë për asnjë situatë, për asnjë kontekst? Mund të jenë vetëm disa raste të ralla, kur disa fëmijë mund të hezitojnë, mirë po edhe këta fëmijë zakonisht referohen prej prindërve, kështu që... Apo stafit të shkollës. Apo dhe stafit, kështu që të them të drejtën, ka shumë pak mundësi që të na mbet ndonjë fëmijë kështu pa u identifiku, i cili e ka ndonjë shqetësim emocional cili do të qoftë ai. E kjo është diçka e mirë, normalisht krahas meje shkolla ka dhe pedagog, ka mësues mbështetës, ka asistent për fëmijë me nevoja të veçanta, kështu që bashkarisht si ekip, po besoj që po arrijmë me bu diçka të mirë për nxënësit tanë. Cilat janë disa nga përvojat me nxënësit, ndoshta edhe nga problematikat e kësaj kohe. Po jetojmë në një kohë ku teknologjia është bërë pjesë e gjithë secilit, e ka praktikisht në dorë si fëmijë, si i rritur, kështu që po besoj shumica ndoshta edhe nga problematika mund të lidhen pikërisht me këtë situatë, me këtë jetë që po e bëjmë dinamike tani. E tha shumë mirë, problematikat kryesore që po i hasim në shkollë, ose shqetësimet kryesore që nxënësit tanë po i përjetojnë çdo ditë, lidhen pikërisht me përdorimin e pakontrolluar të teknologjisë, dhe situata tjera që mund të krijohen pikërisht në rrjetet sociale. Në shkollë është ndaluar përdorimi i telefonit, kështu që tentojmë që ta menaxhojmë këtë pjesë, nuk po them që nuk ka asnjë rast që nuk e sjell telefonin me vete, megjithatë shumica e këtyre situatave, konflikteve ose çfarë do të qoftë, fillojnë në shtëpi, mirë po që pastaj barten në shkollë. Kështu që për këtë arsye, ne si stafi shkollës jemi shumë të kujdesshëm edhe vazhdimisht, domethënë tentojmë që me bashkëpunu me prindërit edhe një farë forme, me kërku edhe bashkëpunimin e tyre, që ata ti monitorojnë fëmijët e tyre, mënyrën se qysh i përdorin rrjetet sociale, në çfarë situata ose çfarë grupacione po përfshihen, edhe një farë forme me bashkëpunimin e tyre mandej bëhet më e lehtë edhe për neve menaxhimi i kësaj pjese. Po, në përgjithësi, sa janë, e përmendë pak më herët që ka shumë që vinë vetë, pa pas nevojë që të rekomandohen apo të referohen, qoftë nga prindrit, qoftë nga stafi shkollës.